Edhe ne jemi të informuar për këtë kërkesë. Pozicioni ynë i koalicionit LDK, AK, Nishma dhe vetë vendoshe tani, është që shansat mbahet nesër, pra të mos shtyhet, edhe kërkesha po ashtu e jonja ndaj listës sërbska është që të vi në shansë nëse ndohë nesër, pa marë parasysh kësaj kërkeshe, me qenë se partneriteti ynë me listën sërbska nuk ka ndryshu. Ne mendojmë që është e panevojshme shtyrja shansës, nuk kuptohet veprimi ose vendimi me shty seancën në këtë kohë, pra më pak se 24 orë nga fillimi i seancës, duhet ndohë seanca, çdo paqartësi që ka mund të zgjidhet edhe në seancë, pra edhe grupeve parlamentare, pra ne insistojmë që seanca të mbahet ashtu si është para pa, edhe njëkohësisht që secili grup parlamentar të jep kontributin e vetë në seancë. Pra, mendojmë se shtyrja nuk është ndonjë e nevojshme dhe nuk është e duhur në këtë njërë. I qani, unë besoj që nuk do të nërshojnë mardhanjet fare me listën sërbska, pra, jenë mardhanjet qëndrushme, është një partneriteti qëndrushme, mund tjetë kjo një kërkesh teknike, pa ta kanë thonë shtyrje, për shkak se dëshirojnë do shta konsulta shtes me zhvillimet e reja që kanë ndodhë, por nuk besoj që do të ndodhë ndonjë ndryshim ndajtimin që kemi në partneritetin me ta. Nuk presim që me realizu pa ta, presim me ta, ashtu si deri tani, pa asgjë s'ka ndryshuar këtë ditë.